Gati? Gati jemi. Do të përshëndes në radhë parë gjithë qytetarët shqiptarë që na ndjekin përmes medias, dhe natyrisht ju, përfaqësuesit e medias, që keni patur sot, pak minuta më parë, para syve tuaj, njeriu më të tmerruar nga zgjedhjet e ardhshme që Shqipëria ka njohur në 30 vite pluralizmi. Tmerri dhe ankthi e Tiranës për humbjen e pushtetit me zgjedhje të tjera të ndershme, ka kohë që manifestohet me gjuhën e tij, me veprimet e tij, por sot ka arritur një majë papërgjegjshmërie që nuk e ka patur as Ramiz Alia në ditët e tij të fundit. Me sa duket, një nga rekordet që Edi Rama do të thyej është rekordi i kryeministit Nikje më të tmerruar dhe të friksuar për lënien e pushtetit. Në esencë, sot Edi Rama ka prishur marrëveshjen e 5 qershorit. Marrëveshje për cilën u investuan forcat politike me dakordsinë e 14 janarit dhe me ndërmjetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe. Në këtë marrëveshje qendrore ishte miratimi me konsensus i reformës zgjedhore, që do të japte rrugë procesit zgjedhor dhe po kështu do të plotësonte një kusht për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Ne, si opozitë, në këto 7 muaj kemi bërë gjithçka për arritjen e një marrëveshje për reformën zgjedhore konsensuale. Natyrisht kjo nuk ishte marrëveshja që ne dëshironim, por ishte minimumi i mundshëm në kushtet e panikut, frikës dhe motiveve që e shtyn Edi Ramën të diktonte në tavolinën e negociatave absurditetes të tilla, si depolitizimi komisioneve me kusht që komisionet përbëheshin nga administrata publike. Që në atë moment besoj se për këdo që e ndjek politikën, ishte e qartë që kishin bënë me një njeri në panik, ankthi i cilit dhe jo interesat as parti socialiste, as socialistëve thjesht e jo më të shqiptarëve, diktonin sjelljen e negociatorëve në tavolinë. Në gënjeshtrat dhe shumë ta që ka këputur sot, kjo është një nga gënjeshtrat fanare. Sepse paktën për ju, gazetarët që i keni ndjekur zhvillimin, por edhe për qytetarët shqiptarë që i ndjekin politikën, aq sa i ndjekin, të lodhur nga keqeverisja, nga kriza ekonomike, nga dështimi spektakular me pandeminë, është e qartë si drita e diellit. Edi Rama nuk donte depolitizim, donte të nxirrte komisionerët e opozitës jashtë dhe t'i zëvendësonte ata me bedelet apo njerëzit e kontrolluar e të shantazhuar, siç kemi dëgjuar gjithë nga përgjimet e Bildit, ku drejtorët e administratës merrnin urdhra drejt për drejt nga Pierin Dreu me shok, nga Ymer Lala me shok, çështje cilat sot njihen dhe përfliten me numrin e dosjeve për katse hetimore edhe në Parlamentin Evropian. Në dëgjuat para 2 javësh se si Parlamenti Evropian kërkoi edhe një herë plotësimin e një tjetër kushti që ka të bëjë me zgjedhjen, hetimin dhe vënien para përgjegjësisë penale të njerëzve që për llogarit pushtetit të Edi Ramës vodhën zgjedhjet e vitit 2017, të vitit 2016, kërcënuan zgjedhësit, blen vota dhe keq përdoren administratën publike. Atë administratë publike që Edi Rama pasaj donte ta vinte si rojtare të zgjedhjeve. Pra donte të institucionalizonte dosjen 339 dhe dosjen 184. Donte që të njëjtën praktikë që sot duhet ishte nën hetime, duhet kishte çuar para drejtësisë bashkëpunëtorët më të ngushtë të Edi Ramës, qofshin ata politikan apo kriminal, donte ta kthente në standard për menaxhimin zgjedhor. Pa diskutim, na u desh pa kohë për ta treguar këtë të vërtetë, por në momentin që e vërteta doli para syve të partnerëve tanë ndërkombëtar, qëndrimi ishte i qartë. Sa kohë që administrata publike është ose thellësisht e politizuar, ose e nënshtruar, e kërcënuar, e dhunuar nga një pushtet
i ardhur, jo me votë, por me banda, asaj nuk mund t'i besohet administrimi zgjedhor. Ndaj dhe ne propozuam që pa tjetër t'i depolitizojmë komisionin, por jo me administratën publike, e cila në çdo raport bashkimit Europian, në çdo raport të Departamentit Amerikan të shtetit, të Këshillit Evropës, të Venecias dhe të rojtarit zgjedhjeve të ose bejodirit, është rekomandimi parë që presionin dhe administratës zgjedhore të jetë një çështje që duhet zgjidhet, sepse është një administratë në presion. Në momentin që e kuptoi që nuk fustet dot drejtorët militant apo njerëzit që mund t'i shantazhonte në vend komisionerëve të opozitës, pra në momentin që nuk kontrollonte dot as komisionet zgjedhore, ishte vetë zotëria e tij që u tërhoqi nga depolitizimi. Sepse nuk donte depolitizim. Njeriu që sot kontrollon qeverinë, gjysmën parlamentit, të gjitha bashkitë e vendit me përjashtim të kryebashkiakës së Shkodrës, policinë e shtetit, grupet kriminale, drogën, oligarkët, ekonominë, tendrat, PPP-t, koncesionet, kontrollon gjithçka këtë vend, është kaq i tmerruar nga zgjedhjet, kaq i obsesuar me mbajtjen me çdo kusht të kundër vullnetit të shqiptarëve të pushtetit, kaq i vendosur të bëjë gjithçka për të ndalur pandalshmën në rotacionin politik në vend, sa që donte të ishte dhe komisioneri i opozitës. Frika dhe ankthi Edi Ramës nga zgjedhjet e ardhshme është motivi i gjithçkaje që ka ndodhur javët dhe muajt e fundit në Shqipëri. Diskutimi sotëm nuk është për listat e hapura. Diskutimi sotëm është për koalicionet parazgjedhore, të cilat prej fillimit demokracisë kanë qenë përherë një realitet i pluralizmit politik. I sankcionuar në kushtetut, i sankcionuar në kartën europiane të drejtave të njeriut, e drejta për të asociuar, për të bashkuar, për të bashkunuar në konkurimin politik. Ky është halli i vërtet i Edi Ramës. Pra sot, ranë edhe dorezat, edhe maskët. Ranë dorezat sepse shqiptarët besoj kanë qartë se ka një dhe vetëm një shqetësim Edi Rama. Ka një dhe vetëm një tmerr dhe frikë. Koalicionin opozitar dhe zgjedhjet me koalicionin opozitar përballë. Nësa maska ra, sepse deri tani kishte vënë si shkak apo si alibi për këtë kërkesë një grup njerëzish që nuk përfaqësojnë asnjë nga partitë politike të opozitës. Njerëz të cilët në këtë sallë nënshkruan heqjen e mandatit. Dhe që më pas u blenë si gjë e gjallë. Me parat të thata në dorë, me leje ndërtimi, me premtime për t'u nxjerrë njerëzit nga burgu e lloj-lloj dallaverësh të tjera. Nga ky moment ata nuk përfaqësonin më asnjë forcë politike dhe në shumë raste as familjarët e tyre, por ishin mall i blerë nga Edi Rama. Mall i blerë nga Edi Rama, apo siç e quajnë në rëndom edhe vetë parlamentarët socialistë në kafenë e parlamentit, balla opozita, në tërsinë e saj, ka dhe përjashtime, u përdorë si mish për top dhe doli kundër interesave elementare që mund ketë një individ, një pavaru, një parti e vogël, ishin këta që propozuan heqjen e koalicioneve, ku në fakt janë këta më të interesuarit për koalicionet. Ishin këta të cilët propozuan rritjen e pragut, kur dihet fare mirë se pragu sa më i ulët favorizon partitë e vogla, apo jo. Pra, nuk ka njeri, nuk ka budalla, ta besoj, se Edi Rama do listat e hapura. Edi Rama është tmerruar nga listat e hapura. Dhe në fakt, kur ne shtruam diskutimin për listat e hapura, akoma në kohë, apo për sistemin majoritar, që e lidh drejt për drejt votusin me deputetin, nuk patëm absolutisht asnjë përgjigje. Në fakt, vetë Edi Rama dhe sajmenet të kryesorë dolën haptazi kundër listave të hapura. Natyrisht problemi i Shqipërisë nuk është sistemi. Siç e thot legjenda e famshme e heroit ton kombëtar Skënderbeu, nuk është shpata, por është krahu. Problemi me çdo lloj sistemi në Shqipëri është bashkëpunimi i krimit me politikën.
Dhe pas gjithur këtë problem, çdo lloj sistemi do të dështojë dhe më lejoni t'ju jap një shembull. Nëse në listën e Tiranës i 36 i partisë, i një partie s'ka rëndësi se cilës, i cili praktikisht nuk ka asnjë shans të zgjidhet, sepse asnjë parti nuk ka shans të fitojë 36 apo 34 deputet, sa ka të kanë 34 deputet. Pa pritur me mbështetjen e gangsterëve, bandave kriminale dhe oligarkëve, pa diskutim që mund të zgjidhet, por në atë moment nuk është më deputet i popullit. Nuk është deputet as i partisë që e caktoi. Është deputet i krimit. Është deputet i oligarkëve. Dhe do ta ngrejë dorën atje për të bërë atë që ka bërë ky parlament sot. Për të falur taksat tuaja oligarkëve. Për të vjedhur pronat e shqiptarëve për oligarkët. Për të amnistuar parat e pistat të krimit. Për të rritur taksat, faturat dhe për të bërë para tuaja rrush e kumbulla. Pra, një sistem me listat hapura, apo që fargëlloj sistemi tjetër. Sa kohë që në Shqipëri nuk shkëputet lidhja midis politikës dhe krimit, nuk përbën garanci për përfaqësimin e qytetarëve shqiptarë. Por përbën një garanci për ata që kanë mjaftueshëm para dhe muskul kriminal për të vendosur jo më të mirët, po më të nënshtruarit në parlament. Jo njerëz që do qëndrojnë dhe do mbrojnë interesin e shqiptarëve, interesin e qytetarëve, interesin e taksapaguzve, të nënave, të fëmijëve, të shtresës mesme, të papunëve, të fermerëve, por interesat e një grushti njerëzish që kanë marrë peng tash sa vjet Edi Ramë dhe qeverisjen e tij. Një përzierje fatale kriminalësh dhe oligarkësh. Nëse Edi Rama do të kishte interes për të diskutuar për listat e hapura, nuk do të rinte atë për një pazar fund korriku, të cilin OSBE-ja e ka hedhur poshtë dy ditë më parë, si në kundërshtim flagrant me praktikat e zgjedhjeve të tjera të ndershme, duke cituar kështu jo vetëm qëndrimet e saj të përsëritura për Shqipërinë dhe vendet e tjera, por edhe qëndrimet e Komisionit të Venecias, Këshillit të Evropës, dhe çdo institucioni tjetër i cili rekomandon që nuk mund të ketë ndryshime në sistemin zgjedhor një vit para zgjedhjeve. Shqipëria nuk mund të jetë peng i tmerrit dhe frikës së Edi Ramës. Marrëveshja 5 qershorit që ka bekimin e faktorit ndërkombëtar është e qartë, është e qartë. Nuk ka konsensus për ndryshimin e sistemit. Jo sepse nuk dëshëm ne. Po sepse në këtë marrëveshje Edi Rama u fut me lidhje dhe i qëllim të kapte komisionet zgjedhore, në cilin dështoi me turp. Vetëm një budalla mund besoj atë që tha sot Edi Rama që aspektet e reformës zgjedhore që kanë të bëjnë me kodin zgjedhor kanë nevojë për konsensus me opozitën, ndërsa këto të tjerat që kanë nevojë për ndërhyrjen kushtetut nuk pas kanë nevojë për konsensus me opozitën. Për kodin zgjedhor duhet konsensus, për kushtetutën nuk duhet konsensus. Këtë tha me pak fjalë apo jo? A ka budallan në Shqipëri që e beson këtë? Nëse Edi Rama është për listat hapura, nuk ka nevojë për ndryshime kushtetuese, sepse bëhet ndryshimi në kodin zgjedhor. E vetmja arsye sepse Edi Rama kërkon ndryshim kushtetues është të heqë koalicionet parazgjedhore. Motivi i kësaj është të merri një frikacaku nga zgjedhjet e lira dhe të ndashme. Sot është dita përsëris diçka që kam thënë në një emision. Për një muaj e gjysmë Edi Rama ka dërguar ndërmjetësit e tij pothuajse çdo ditë me të njëjtin mesazh. Ti kryeministër, unë president, vetëm të heqim koalicionet. Edi Ramës nuk i bëhet vonë për njerëzit. Për këtë besoj nuk ka nevojë të zgjatem, sepse është në fund, në ikje, dhe bëmat e gjëmat e ti i njeh çdo kush. Edi Rama merakoset vetëm për pushtetin e ti. Heqim koalicionet dhe ti kryeministër, unë president. Kështu e shikon Edi Rama politikën, si një pazar të ndyrë, si një lojë me porta të vogla për të vjedhur e zhvatur Shqipërinë, siç ka bërë në këto 7 vite e gjysmë. Kryeministri Nikje
nuk e prek dot kushtetutën me 122 deputet, nga cilat gjysma nuk përfaqëson askënd përveç se paratë e taulan të ballës dhe favoret me cilat janë blerë e shitur. Dhe çdo hap në këtë drejtim është fund i marrëveshjes së 5 qershorit, është dhunim flagrant i konsensusit të arritur për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ndaj, duhet ju them sot fare qartë. Partia Demokratike kurrë nuk e ka përjashtuar diskutimin për sistemin. Unë personalisht e kam bërë ditur prej vitesh preferencën time për një majoritar të pastër, për një parlament me dy dhoma, me të njëti numër deputetësh, në mënyrë që shqiptarët mos paguajnë më shumë, por me dy valvula kontrolli që asnjë kryeministër nesër mos t'i ngjajë as hijes se Edi Ramës, kryeministrit më të babzitur në 29 vite pluralizëm, që kontrollon të gjitha pushtetet dhe i përdor ato vetëm dhe vetëm për pasurimin e tij dhe një grushti njerëzish në kurriz të gjithë shqiptarëve. Ndaj jemi të vendosur që një diskutim të tillë ta bëjmë, po jo me balla opozitën, tre javët e fundit korrikut, me gjithë shqiptarët, mënyrë transparente, dhe vendimarrja, si që kam thënë, e përsëris dhe konfirmoj, i takon të gjithë shqiptarëve përmes një referendumi popullor. Shqiptarët le të vendosin me votën e tyre, nëse duan një majoritar të pastër, me një apo dy dhoma, nëse duan një kombëtar proporcional, nëse duan sistemin aktual me listat hapura, apo me listat mbyllura, ky vendim i takon shqiptarëve dhe jo një njeriu të tmerruar nga rezultati që e pret në zgjedhjet e ardhshme. Për fat keq, qëndrimi i sotëm tregon edhe diçka tjetër. Në kohë që Edi Rama ulej dhe thoshte gënjeshtrat e radhës para shqiptarëve, komisioneri për zgjerimin u bë zëri i katërt në harkun kohor 3 ditëve që paralajmëroi kundër ndryshimeve të njëanshme dhe kërkoi respektimin e marrëveshjes së 5 qershorit. Ky ndryshim i njëanshëm, pa diskutim, e zhvlerëson marrëveshjen e 5 qershorit. Por jo vetëm kaq. Rrezikon edhe atë minimum normaliteti për një proces elektoral dhe pa diskutim hedh në erë mundësinë e Shqipërisë që të bëjë përpara me procesin e integrimit evropian. Ju e dëgjuat dhe dje kancelaren Merkel, e cila në Parlamentin Evropian deklaroi se për Maqedoninë është vendosur hapja negociatave, ndoshta edhe për Shqipërinë. Sigurisht në varësi të përmbushjes së 15 kushteve. Nderuar qytetar, për vite me radhë Edi Rama ka përdorur një truk psikologjik, të cilët shkencëtarët e quajnë shifting the discussion, të ndërrosh temën. Aty ku i djeg nuk flet, po flet për diçka tjetër. Nuk ka thënë asnjë fjalë për manipulimin zgjedhor 2016 dhe 2017. As nuk është distancuar dhe as nuk ka kërkuar ndëshkimin atyre që u kapën në flagrancë, duke vjedhur vota, duke kërcënuar administratën publike dhe votuesit, duke keqpërdorur administratën shtetërore dhe burimet e shtetit, për kundra se i ka promovuar dhe vazhdon t'ju shërbej atyre. Sepse duke ju shërbyr atyre, i shërben vetës ti, por jo shqiptarë, dhe as t'ardhme stonë evropiane. Në gjë e parë që kërkoj nga çdo qytetar që është aksioner i kësaj republike, aksioner i kësaj demokracie, e në veçanti nga media, në rolin e saj të veçant informus dhe opinion bërës, është refuzoni me përbuzje këtë lojë që ju trajtojnë ju si fëmijë çerdhesh. Ju tregon një raketake dhe ju fsheh gjëmën. Raketakja është premtimi për listat hapura, gjëma është përpjekja e Edi Ramës për qetësuar tmerrin nga zgjedhja e ardhshme, duke prishur sistemin aktual zgjedhor. Nëse Edi Rama ka vendosur të bëjë ndryshime të tjera në kuadër të reformës zgjedhore, është i detyruar, si pas marveshjes, se 14 janari dhe 5 qeshorit, të kthehet në diskutimet e këshirit politik. Nëse kanë dyshuar mendje për sistemin zgjedhor, atëherë kur e refuzonte
qoftë listat e hapura, qoftë të tjera propozime, të ardhura nga opozita, nga partitë opozitës, nga shoqëria civile, atëherë ka për detyrë të thrasë të gjithë bashkë, dhe të lejoj një diskutim të hapur popullor, e në fund një vendimarje me referendum. Por ai e ka lënë me qëllim këtë në Zeitnot, si shtonë gjermanët, pikërisht për të parandaluar një vendimarje që do i shërbejë gjithë shqiptarëve dhe për të mundësuar një vendimarje që i shërben thjesht dhe vetëm qetësimit të frikës të tij për zgjedhjet që do vinë. Nuk ka cirk që ndal rotacionin politik. E vetëm gjë në cilën ne jemi investuar si opozitë me përgjegjësi të madhe kundër qytetarëve është ta sjellim të rotacion me sa më pak kosto për vendin. Ndaj, duhet i them sot çdo qytetari, që unë personalisht, Partia Demokratike dhe opozita bashkuar në emër të së cilës flasë sot këtu para jush. Jemi të vendosur dhe të përkushtuar bëjmë gjithçka për miratimin dhe zbatimin e marrëveshjes së 5 qershorit, ku pika 2 e konkluzionëve të marrëveshjes qartësisht përjashton mundësin e ndryshimit unilateral të një anshëm të sistemit zgjedhor. Sot, me thirrjet e komisionerit për zgjerimin, Oliver Varelli, dje me mesazhet e qarta të përfaqësueses së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Para disa ditësh me mesazhet e ardhura nga Parlamenti Evropian, dhe së fundmi, po jo më pak e rëndësishme, me rekomandimin e qartë të OSPE Odirit kundër çdo ndryshimi një vit para zgjedhjeve, është e qartë se vetëm një mënyrë për të ecur përpara është dhënia fund e kësaj maskarade që ka një dhe vetëm një qëllim, të qetësojë tmerrin dhe frikën e Edi Ramës nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ndaj sa nuk është vonë, i bëj thirrje të marrë gjitha masat e nevojshme të çfarë do natyre për të qetësuar dhe për të pranuar realitetin e pashmangshëm, askush nuk është i përjetshëm pushtet, askush nuk e ndal dot rotacion. Edi Rama ka vetëm diçka në dorë. Të paktën në këtë fazë të fundit të qeverisjes, të thrasë përgjegjësisë tij si kryeministër, si qytetar dhe si prind, dhe të lejoj rotacionin e pashmangshëm politik me votën e lirë të shqiptarëve, ose të përballet me të gjitha pasojat e një vendimi ndryshe. Por e sigurt është që as Shqipëria, as shqiptarët nuk janë e nuk do të jenë peng i ankthit, frikës dhe tmerrit të Edi Ramës nga zgjedhjet e ardhshme dhe nga rotacioni i pashmangshëm politik. I hapu për pyetjet tuaja. Sot i Basha, ju sapo deklaruat se nëse Edi Rama i miraton ndryshimet kushtetuese, atëherë kjo do të thotë që është bërë edhe marrëveshja 5 qershorit, por ju nuk më tha se cili do të jetë pastaj qendrimi i Partisë Demokratike. A do hyni në zgjedhje me një kod elektoral dhe ndryshime kushtetuese të cilat ju nuk i pranoni dhe nuk i njini? Sot jam këtu para jush për t'i bërë të qartë të gjithë shqiptarëve dhe partnerëve tanë ndërkombëtar se ne jemi e do të jemi bashkë me ta në një përpjekje për të shmangur këtë marrëzi që synon të fundosë vendin, të shkatrojë demokracinë dhe të ndalë integrimin e Europian të vendit. Sot jemi këtu, sot jam këtu për t'ju thënë që interesi një njeriu për pushtet dhe frika e tij nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme nuk mund dhe nuk do ta mbaj peng as Shqipërinë, as shqiptarët, dhe as integrimin e Europian të vendit.
Klementina Cangullari nga televizioni A2. Zoti Basha, ju përmendët pak më herë ndërmjetësim për një muaj e gjysmë, si që shprehet nga ana e kryeministrit që kërkonte. Ai ishte në pozicionin e presidentit, ju në pozicionin e kryeministrit, vetëm kishin koalicionet. Kur ka ndodhur ky ndërmjetësim, zoti Basha? Flasim tani apo në 2017-ën? Jo, bëhet fjalë për tani. Për tani, për para se të uleshit në tryezën e negociatave? Bëhet fjalë për periudhën mars-prill-maj. Cila ka qenë përgjigjja juaj, zoti Basha? Besoj e deduktoni në mënyrë të qartë edhe nga ky qëndrimi imi, sepse po të kishte pasur përgjigje tjetër, sot nuk do të shikonit një njeri të tmerruar nga zjet e ardhshme. Dhe nuk do të shikoni këtë përpjekje antikushtetuese për t'i imponuar shqiptarëve vullnetin e një njeriu që për pushtetin e tij është gati të shkatërrojë demokracinë, zgjedhjet dhe të ndalë rrugtimin evropian të Shqipërisë. Zoti Basha, ju thatë pak më herët se çfarë po ndodh në kuvendin e Shqipërisë po realizohet me njerëz që këtu kanë firmosur për lënien e mandatit dhe më pas janë bler nga Partia Socialiste për të vënë votat e saj pro. Gjatë ditës së djeshme besoj ju i keni ndjekur zhvillimet ku njerëz të dalin nga lista tuaja, janë shprehur të gatshëm për të kryer edhe grupet parlamentare. Dhe sot zoti Rama tha se do të ishte më e lehtë që të komunikonte, negocionte me ata. Pra me njerëzit që mund të formojnë këto grupe nga PD dhe LSI. Unë kam një pyetje, a jeni ju në vazhdim me në komunikim me deputetët që kanë dalë nga lista tuaja, të cilët janë shprehur pro ides për të ndryshuar kodin zgjedhor? Asnjë nga personat që zunë vendet e opozitës politike nuk përfaqëson asnjë nga partit politike të koalicionit opozitar. Por unë vlerësoj qëndrimet atyre të shprehura dje dhe të tjera të pashprehura publikisht për shkak të kërcënimeve apo joshjeve, si një shërbim dhe interesit publik dhe si një zbërthim të qartë të çmenduris së Edi Ramës për të vendosur interesin e ti personal, pushtetin e pasurin e ti, mbi fatin e gjithë shqiptarëve. Zoti Basha, Olta Vlaceri, Vizion Plus. Nëse ju do të ishit në parlament, Partia Demokratike dhe LSI-a, kryeministri nuk do t'i kishte nëse 4 vota. A mendoni se bëtë gabim kur i do gjithë mandatën? Kjo është një pyetje cilës i kam dhënë përgjigje me 10 herë dhe nuk kam asgjë tjetër për të shtuar për atë që ju kam thënë. Zoti Basha, por në rast se kryeministri së bashku me deputetët që kanë zënë vendet e PD-së dhe LSI-së e miraton ndryshimin e kushtetuesë, çfarë bën Partia Demokratike dhe opozita? Është përgjigja që i dhash kolegës tuaj Elta fjalë për fjalë. Që do të thotë? Do të përsëris. Po është protesta, aksion, shkojmë gjykat kushtetuese. Do ta përsëris. Arsyeja pse jam sot para jush është për ta bërë të qartë se qytetarët shqiptarë, faktori ndërkombëtar, që është i investuar me kredibilitetin e tij në marrëveshjen e 5 qershorit, do të kenë mbështetjen totale të opozitës bashkuar, të Partisë Demokratike dhe timen personale në mbrojtjen e dakordësisë 5 qershorit që garanton një minimum normaliteti për zgjedhjet e ardhshme. Dhe që së bashku me ta, do të marrim vendimet e duhura. Por në rast se kryeministri miraton marrëveshjen e 5 qershorit, 23 korrik në 30 korrik ndryshime kushtetuese. Edhe një herë ju thash, me që jemi para një akti të një njeriu që ka vendosur interesin e tij personal mbi interesat e Partisë Socialiste. Që kjo është shkatërrimtare për Partinë Socialiste, e kuptoni besoj. Sa herë që individ me pushtet brenda partive politike kanë marrë vendime të tilla që kanë shkuar kundër interesave të vendit, kundër interesave të demokracisë, kundër interesave të europiane apo euroatlantike të Shqipërisë, janë përballur me pasoja të dhimbshme për vendin dhe me pasoja shumë të rënda për vendimarrësit. Cilat janë këto pasoja të dhimbshme? Edhe një herë po ju them, sot jam këtu për të bërë thirrje njerëzve me gjykim të ftohtë në Partinë Socialiste, që e di se janë të tmerruar nga kjo fazë e fundit e degenerimit mendor dhe politik të kreut aktual të Partisë Socialiste, si kundër çdo kujt tjetër, që të vendosin interesat e Shqipërisë, interesat e njerëzve, mbi interesin e një njeriu të vetëm.
Ambrozio Meta nga Syri Televizion. Zoti Basha, ju that pak më herët se kryeministri Rama është i tmerruar nga ideja të dalë në zgjedhje para opozitës së bashkuar. Po opozita e bashkuar është e tmerruar nga ideja të shkojë në zgjedhje me listat hapura dhe pa koalicione parazgjedhore. Dhe në rast se kryeministri i shkon deri në fund kësaj ideje, pra shkojë me listat hapura dhe pa koalicione, a keni një plan B bashkëpunimi me forcat opozitare? Po ikni çështjes kryesore për sot. Se këta e në qështje që mund të diskutem edhe nesër dhe pas nesër. Qështja kryesore sot është Edi Rama me deklaratën e sotme ka hedhur në erë marveshjën e 5 qershorit. Marveshja 5 qershorit nuk është një copë letë, është një investim i gjitha forcave politike dhe i shteteve të bashkuarat Amerikës, bashkimit e Europian dhe një vendi që deri para pak kosh ishte antarë, Britanisë madhe, i aleatëve dhe partnerve kryesorë të Shqipërisë. Marveshja e 5 qershorit ishte emërusi i përbashkët për të krijuar kushtet minimale për normalitet zgjedhor. Prishja e kësaj marveshje me deklaratën e sotme të Edi Ramës dhe kërkesa e pa precedent për të ndryshuar kushtetutën, se prandaj do të ndryshoj kushtetutën, apo jo, për të hequr koalicionet, se për të hapur listat s'ka nevojë të ndryshoj kushtetutën. Është një akt që tregon fund e krye vetëm tmerrin e një njeriu. Në pyetja sot është, nëse një njeri vetëm, ego i tij përpushtet, dhe tmerri i tij nga zgjedhjet, do të jetë më i fortë se sa nevoja akute për rotacion, për ndryshim dhe domosdoshmëria për të hapur rrugën europiane të Shqipërisë. Nuk e mendoni më bojkotin e zgjedhjeve në rast se Edi Rama shkon deri në fund të kësaj ideje? Sot. Dhe bën një reform të njëanshme, le të them. Sot jam përgjigjur 4 herë njëtë pyetje, por do t'i përgjigjem edhe herën e 5, edhe herën e 10, sa herë të më bëni. Ne e përgjigjur drejt për drejt, prandaj. Përgjigja ime drejt për drejt është kjo. Që me aktin e sotëm Edi Rama ka hedhur në erë marrëveshjen e 5 qershorit. Thirrja ime është të reflektoj. Përndryshe, ai do të jetë përgjegjësi i vetëm, siç është i interesuari i vetëm për këtë akt të pa precedent. Zoti Basha e Vërzë dhe Radio Televizioni Ora, në politikë ka marrëveshje, ka dhe pazare, ju folët për një tentativë për pazar, ju kryeministër, Zoti Rama president. Ajo që fare bunë interesant është faktin cili do të ishte pozicioni presidentit aktual Zotit Meta në këtë pazar. Dhe një pyetje të dytë, në situata të tilla gjithmonë kanë ndërhyrë ndërkombëtarët. Cila do të ishte oferta e ndërkombëtarëve në këtë rast që Partia Demokratike është e gatshme ta pranojë? E para punës unë nuk flas për ofertat apo propozimet e faktorit ndërkombëtar, sepse jam komunikim të vazhdueshëm me ta dhe mund të them sot që janë thellësisht të shqetësuar për këtë zhvillim të papritur dhe të papërgjegjshëm të njeriu që është akoma dhe për pak kohë kryeministri i vendit. Ndërsa sa i përket çështjes pazarit, është një pyetje hipotetike se pazar kërkoi, por pazar nuk mori e nuk do të marrë kurrë. Në mënyrën më absolute, lufta kundër korrupsionit nuk është thjesht dhe vetëm një çështje që ka të bëjë me pallësitë, padrejtësitë, zhvatjen dhe vjedhjen e këtyre 7 viteve, por është standardi që ne duhet vendosim. Rotacioni që po vjen nuk do të ketë kuptim nëse do të vazhdoj pa ndëshkushmëria. Dhe jam absolutisht i vendosur të bëj gjithçka nesër. Dhe bashkë me ekipin tim kemi krijuar dhe instrumentat ligjorë që t'japin fund kulturës së pandushkueshmërisë. Natyrisht një pjesë kryesore e detyrës i takon sistemit të drejtësisë dhe për këtë arsye Partia Demokratike është e vendosur të ndërmarrë të gjitha hapat për ta nxjerrë reformën në drejtësi nga amullia ku e ka futur kapja e Edi Ramës dhe për të realizuar atë për cilën kemi votuar me 22 korrik 2016, një reformë drejtësi që garanton gjyqtarë dhe prokurorë që nuk mbrojnë por ndëshkojnë korrupsionin dhe që japin drejtësi për qytetarët shqiptarë në gjitha çështjet që u takojnë atyre nga prona tek drejtat e tjera. Ju uroj një pasdite sa më të qetë.